Alhamdulillahi wa kafa, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Mustafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falënderimin të nësi të akumi vetëm Allah subhana, atë e los dhe ati përgjërom që të lavdoj, dhe të begoj dërgurin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e ti të pëzgjedhur. Të nërë vëllezër dhe motra, në njohjet e njerëzve rreth fesë ose përgjithsisht rreth feve, është një domethënie dhe një element i njohjes që thuajse nuk mungon tek askush. Madje as tek fetë e kota, e as tek feja e vërtetë Allah subhanahu wa taala. Saktësisht, cilën do qasje që i qasemi fesë, apo cilën do mënyrë që e lexojmë fenë, ose këdo literaturë apo këdo shpjegim fetar që i referohemi, e gjejmë që tek feja është sikurse e pashmangshme kjo domethënie dhe ky element. Saktësisht kam fjalën për lutjen, kam fjalën për përgjërimin, kam fjalën për parashtrimin e kërkesave. Mirë po ajo që është thelbësore, që feja e vërtet e ka adresën e vërtet të lutjes dhe fetë e kota e kanë adresën e gabuar të lutjes. Dhe edhe ato të cilët në një ose tjetër formë një pjesë të lutjes ja drejtojnë Zotit, megjithatë nuk ja drejtojnë atë duke e njëjësuar Allahun subhanahu wa taala, duke veçuar atë me lutje, mirë po i drejtojnë Allahut dhe të tjerëve, ndërkaq që vërteta është që lutja t'i drejtohet dhe t'i dedikohet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Ndaj është e paparamendueshme që të mendohet një fetari, është e paparamendueshme që të mendohet një koncept fetar pa lutjen ose pa lutjen në qendër, ose pa lutjen në një domethënie qendrore. Sigurisht kjo natyrshëm mund konstatohet që është edhe natyrshmëria e njeriut. Allahu subhanahu wa taala asnjëse ka krijuar njeriun që e ndjen domosdoshmërinë për t'ju përgjëruar Allahu subhanahu wa taala. E ndjen domosdoshmërinë për t'ia parashtruar kërkesat Zotit fuqiplot. E ndjen domosdoshmërinë që zemra shpreson dhe mbështetet tek Zoti vet dhe pret përgjigje prej tij dhe pret realizimin nga ana e Allahut të Madhreshëm. Dhe ajo është shumë thelbësore, vlerësoj që në hyrje të kësaj ligjërate të bëjmë një shtjellim përkatësi me 3 baza që janë bazat më vitale të konceptit të lutjes. Janë bazat më të rëndësishme për ta kuptuar konceptin e lutjes, pastaj për të parë vlefshmërinë dhe frytshmërinë, dhe tutje inshallah në ligjëratën e ardhshme për të parë do thotë shembulltyrën dhe për të njoftuar më së afërmi me shembulltyrat dhe për kushtimin e tyre në këtë vepër. Baza e parë më vitale e kuptimit të temës, e kuptimit të konceptit të lutjes, është ajo që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith që është Imam Ahmedi, Sheikh Shuaibi vlerëson që hadithi është sahih nga Numan ibn Bashiri, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, vërtet lutja është vetë adhurimi. Vërtet, lutja është vetë adhurimi. Saktësisht, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam sikur na thotë që esenca e adhurimit është lutja. Dhe esenca e lutjes është adhurimi. Do thotë ti kur adhuron Allahun subhanahu wa taala, në një ose tjetër formë je duke ju lutur atij, je duke ju përgjëruar Allahu subhanahu wa taala. Pa marrë parasysh, madje edhe agjerimin që jemi duke bërë këto ditë. Agjerimi përmenda vetvetes e ka dhe lutjen për Allahun subhanahu wa taala. Sepse ti kur agjeron, sikur shpreson të pranohet agjerimi nga ana e Allahut, sikur i përgjërohesh Zotit që ta pranon këtë vepër nga ana jote, sikur pret prej Allahut për të shpërblyer për këtë vepër. Kështu që ky përgjërim, kjo pritje dhe kjo lidhje e shpresës me Allahun është lutje. Dhe për këtë arsye çdo adhurim që bëhet në vetvete ngërthen lutjen dhe vetë lutja është adhurimi ndaj Allahut subhanuhu teala. Sigurisht kjo ka domethënien e potencimit që lutja në mozaikun edhe në hartën e adhurimit është qendror, është do thotë vepër qendrore, nuk është një vepër periferike. Nuk është një vepër e cila nuk mund të përcaktoj dominancën në hartën tonë. Ndaj dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër që është i diskutueshëm për nga ana e aspektit sa është autentik, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë lutja është truri i ibadetit, është truri i ibadetit. Ndaj dikush prej dietarëve kur e kanë komentuar këtë fjalë, kanë thonë është truri i ibadetit sepse me të sforcohet adhurimi. Është truri i adhurimit sepse me të sforcohet koncepti i adhurimit që e bëjnë adhuruesit e Allahut subhanahu wa taala dhe me lutje është domethënë gjallërohet dhe arrin jetën shpirti i adhurimit. Kështu që pa lutje nuk ka adhurim. Pa përkushtim në lutje, sikur se krejt kapitujt e tjerë të adhurimit, sikur se nuk kanë atë shkëlqimin e vet dhe nuk e kanë atë domethënien e vet. Ndaj në Kur'an
ne e gjejmë shumë të lidhur ngushtë, në një lidhje shumë të ngushtë konceptin e lutjes me konceptin e adhurimit. Sigurisht se e gjejmë në ajetin kuranor, ku thotë Allahu subhanahu, Zoti juaj ka thënë, më thirrni mua, do thotë më lutuni mua, unë thot do t'ju përgjigjem. Ju lutmuni mua, unë do t'ju përgjigjem. Me të vërtetë ata që bëhen mendjemëdhej dhe nuk duan të më adhurojnë, thot ata do të hyjnë të poshtruar në zjarmin e xhenemit. Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet kuranor, fillimin e ajetit thot i fton dhe i thret njerëzit që ta lusin Allahun. Dhe në këtë rast është duke i ftuar që ta adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Dhe pastaj thot ata të cilët bëhen mendjemëdhej dhe nuk duan të më adhurojnë, do thot nuk duan të më lusin. Në rastin e parë ka përdorur fjalën lutje, kurse në rastin e dytë e ka përdorur foljen adhuroj, ose do thot lëndën bazë të adhurimit. Që i bie që adhurimi dhe lutja vijnë në një relacion të të qenit sinonim, të qenit që ngërthejnë njëri tjetrën, të qenit vlera të cilat çojnë tek njëri tjetri. Lutja e sinqertë dhe lutja e bërë me monoteizëm çon tek Allahu subhanahu wa taala, dhe adhurimi i bërë me sinqeritet dhe i bërë me monoteizëm çon tek lutja për Allahun subhanahu wa taala. Sigurisht se Allahu subhanahu wa taala në një tjetër thot, kur besimtarët e të pyesin për mua, atëherë thuaj atyre, unë jam afër i përgjigjem lutjeve të lutësit, kur ai të më lutet mua. Prandaj thot, le të plotësoj thirrjen time dhe le të më besoj mua për të qenë në rrugën e drejtë. Kuptimi që fetalia jote është formë prej formave se si e rregullon raportin e lutjes me Allahun subhanahu wa taala. E lusim Allahun subhanahu wa taala për të qenë ne, do thotë, të përkushtuar. Nuk e lusim Allahun subhanahu wa taala thjesht vetëm për të parashtruar kërkesë, po e bëjmë këtë edhe për të adhuruar Allahun e Madhërisht. Dhe është shumë thelbësore që ta marrim si këshill që të adhurojmë Allahun subhanahu wa taala me lutje. Të adhurojmë Allahun subhanahu wa taala me lutje. Çfarë kam për qëllim? Do thotë, edhe nëse në mendje nuk e kemi një kërkesë e cila është një dëshirë që mëtojmë të realizohet tani, edhe nëse në mendje nuk e kemi një të keqe për cilës jemi duke friksuar, do thotë, lutja të jetë pjesë e jetës tonë. Të bëjmë lutje për faktin që lutja është adhurim, për faktin që lutja është, do thotë, adhurim për Allahun subhanahu wa taala. Ndaj dikush prej të parëve tonë të mirë kishte thënë kësaj, që të mos privohem nga lutja, që të mos pengohem nga lutja. Jam më i shqetësuar se sa të mos më pranohet lutja. Do thotë, sepse nëse nuk të pranohet lutja, thjesht nuk të është realizuar një kërkesë. Nëse nuk të pranohet lutja, nuk të është realizuar një dëshirë. Ndërka ti ke qenë i begatuar që e ke lutur Allahun subhanahu wa taala. Ti do të shpërblesh për adhurimin e bërë për Allahun subhanahu wa taala. Ndaj duhet të qasemi temës së lutjes edhe nga ky ngutështrim, e që është bazë shumë e rëndësishme. Pa marrë parasysh pranimin, ajo vepër, do të thotë, kjo vepër duhet të jetë e pranishme në jetën tonë. Sigurisht se në një hadith, Allahu sallallahu alaihi wasallam na thjeshtëson çfarë i bie kjo domethënie, që shënon Imam Tirmidhiu, Albani vlerëson hadithin e sahih nga Ubad ibn Samit, Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka asnjë musliman në tokë që i lutet Allahu subhanahu wa taala dhe ka një kërkesë, ka një lutje. Do të vetë se e para, ose Allahu ja jep atë që e kërkon, do të ja plotson dëshirën, ose ja largon një të keqe të ngjashme, që ndoshta ai as fare se ka menduar që mund të jetë i rrezikuar nga e keqe, apo është i kanosur dhe ajo e keqe është në ardhje. Thotë, dhe krejt kjo përderisa nuk lutet për diçka që është mëkat ose për të ndërprer lidhjet farefisnore. Dikush nga të pranishmit që ka qenë tek Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, o idhur Allahut, atëherë do të lutemi shumë. Nëse është kësaj që njëri nuk ka në asnjë rast nga lutja, do të o idhur Allahut, ne do të lutemi atëherë shumë, e pastaj Isa sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, atëherë Allahu jep edhe më shumë. Nëse ju e kuptuat që duhet të luteni sa më shumë, atëherë të mos e nxjerrni nga mendja se bujaria e Allahut është e pakrahasueshme, dhe nëse ju luteni shumë, Allahu subhanahu wa taala jep shumë. Kjo ishte baza e parë për ta parë lutjen si adhurim. Baza e dytë që jep vitalitet kuptimit të temës është ajo që Ibn Qayyim rahimahullah e përmbledh me pak fjalë dhe kisha pasur dëshirë ta citoj. Thotë, nëse çdo e mirë ka si burim suksesin dhe mbarsinë që ta jep Allahu, dhe të farë lloj e mirë që ne e kemi apo e synojmë në këtë jetë, në të vërtetë ajo është në saj të mbarësisë dhe suksesit që ne ka dhënë Allahu. Thotë, nëse çdo e mirë ka si burim suksesin, mbarësinë, i cili është në dorën e Allahut dhe jo të njerëzit, atëherë çelësi i tij është lutja. Është nevoja e thellë për Allahun, është sinqeriteti duke kërkuar dhe duke shpresuar, duke pas frikë ndaj tij. Saktësisht e ka për qëllim që nëse ti e ke kuptuar se ekziston një fat që para përcaktohet dhe përcaktohet nga ana e Allahut,
Ekziston urësia Allahu subhanahu wa taala dhe në sajt cilës Allahu përcakton çfarë t'u jep njerëzve dhe sa t'u jep dhe kur t'i privoj ata e kështu me radhë. Atëherë thotë nëse ti e kupton që burimi është barësia që e pa Allahu, atëherë dije se qelësi ti është lutja, sepse ajo është në dorë të Allahut dhe ti lutesh atij që ka në dorë atë që ti po e synon. Pastaj thotë Ibn Qayyim rahimahullah, thotë kur Allahu ja jep këtë qelës një robi, kjo thotë do të thotë se ai dëshon t'i hap dyert e mirësisë. Allahu nëse të jep qelësin e lutjes, keni vëmendjen, që lutja është qelës i asaj që ti e synon. Dhe nëse Allahu të jep qelësin i bie që dëshon të hap derën, se sikur do thotë kishte dashur ta mbyllte derën, nuk ta kishte dhënë qelësin. Thotë po nëse robit i hum thotë ky qelës, atëherë thotë dera e mirësisë ngelet e mbyllur për ta. Kështu që është shumë e rëndësishme për ta kuptuar këtë realitet. Ky është realiteti i lutjes që ti je nevojtar dhe duhet të distancohesh nga forcat e tua dhe të përgjërohesh përpara Allahut subhanahu wa taala në dorë të cilit është do thotë ajo që ti e synon. Saksisht shënon Imam Hakimi, që Albani vlerëson që hadithi është hasan nga Aisha, si do Allah sallallahu alaihi wasallam pas ka thënë lutja bën dobi për çfarë ka ndodhur dhe për çfarë nuk ka ndodhur. Do thotë ti do t'i lutesh Allah subhanahu wa taala në çdo situatë, edhe për gjërat që të kanë shkuar në mendje, por edhe për ato të cilat nuk kanë shkuar në mendje. T'ja parashtrosh Allah subhanahu wa taala varfërinë dhe nevojën tënde për të, në kuptimin që çfarë do lloj gjëje që ti e synon për të arritur e ndi se ajo është në dorë të Allahut. Në çdo lloj të keqe që synon që të lirohesh dhe të mos kesh probleme të, e di që edhe ajo është në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Kështu që Aisha radhiyallahu anha ka një fjalë shumë bukur që thotë lutni Allahut për gjithçka. Edukohuni që për gjithçka ti luteni Allahut subhanahu wa taala. Thotë lutuni për gjithçka, madje edhe për lidhsen e këpucëve. Madje edhe për lidhsen e këpucëve, thotë sepse nëse Allahu nuk ta bën të lehtë, nuk bëhet e lehtë. Nëse Allahu nuk ta bën të lehtë, nuk bëhet e lehtë. Mund duket ky shembull shumë i largët, por pikërisht është një shembull shumë bukur i përzgjedhur. Do thotë një lidhëse që ndoshta e bën fare të lehtë, mirë po thjesht është pjesë që ti të ke nevojë për këpucët e tua dhe nëse privohesh të pengon ajo në jetën tënde ose ajo mungesë të pengon dhe derisa të lehtësohet, do ta kesh një mungesë e cila përbën do thotë pengesë. Kjo mungesë plotësohet me mbarësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe nëse edukohesh edhe për lidhsen e këpucëve, ta lutësh Allahun subhanahu wa taala. Atëherë a nuk do ta lutësh Allahun subhanahu wa taala për çështjet më të mëdha, për çështjet edhe më jetike, për çështjet edhe më thelbësore dhe më fundamentale. Do duhet të edukoheshim që në tërësi për çdo çështje të trokasim derën Allah subhanahu wa taala dhe të mos ngurojmë të trokasim tek dera e bujarit absolut. Baza e tretë është tauhidi, është do thotë njësimi i Allahut subhanahu wa taala. Ajo që përmendën në hyrje që lutja i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Mirë po ne nuk duhet të jemi në shembullin e idhujtarëve. Idhujtarët e luteshin vetëm Allahut, mirë po kjo ndodhte vetëm kur ishin në vështirësi. Kur trazoheshin dallgët e detit dhe kishin frikë nga vdekja, dhe atëherë ata i luteshin vetëm Allahut subhanahu wa taala. Ndërkaq kur ishin në qetësi, ndërkaq kur ishin në gjendje rahatie, ata i luteshin Allahut dhe të tjerëve krahas Allahut subhanahu wa taala. I bënin shirk Allahut duke i shoqëruar të tjerë në lutje. Ne duhet në çdo situatë, në vështirësi dhe në lehtësi, në rahati dhe në çedere, për herë t'i lutemi vetëm Allahut dhe askujt tjetër, sepse lutja për dikë tjetër përveç Allahut përbën idhujtari dhe përbën do thotë rrugë të daljes nga feja Allahut subhanahu wa taala. Aq më tepër që duhet pasur në konsideratë koncepti i tauhidit, i njësimit të Allahut subhanahu wa taala, i monoteizmit, që dobia dhe dëmi është në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Çfarë do lloj që ti e synon është në dorë të Allahut dhe çfarë do që ti ke frikë edhe është në dorë të Allahut. Allahu i madhëshëm pikërisht për këtë thotë, nëse Allahu të sjell ndonjë dëm, askush nuk mund ta largojë atë përveç tij. Dhe ti duhet ta besosh këtë që askush përveç Allahut nuk mund ta largojë një të keqe, një çeder që të ka rënë mbi kokë. Nëse ai don të bëjë ndonjë të mirë, do s'ka kush që ta pengojë mirësinë e tij. Kështu që e mira dhe e keqja, dëmi dhe dobia, gjithçka është me lejen dhe urësinë e Allahut subhanahu wa taala. Kështu që përmbledhurëse, lutja nuk është thjesht vetëm një kërkesë, vetëm një lypje, po është një gamë e dobive. Lutja përbën fitim të shpërblimit dhe të sevapeve, sepse është adhurim për Allahun subhanahu wa taala. Sa herë që lutemi ne jemi duke bërë një vepër të mirë, sikur ta mendonim fjalabie, jemi duke lexuar Kur'an, ose jemi duke bërë dhikr, ose jemi duke bërë një sadaka, ashtu asisoj kur bëjmë lutje ne jemi duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Dhe të mos masim lutjet vetëm me përgjigje, po të masim me vepër, të masim me përkushtimin e adhurim, sigurisht lutja e largon neglizhencën, e largon gafletin, e largon
për gjumjen tonë, për arsye se është një koncentrim dhe një fokus duke trokitur derën Allah subhanahu wa taala, sigurisht është lehtësim i çështjeve dhe arritja asaj që ne synojmë, sigurisht lutja e forcon mbështetjen tonë tek Allah azza wa jall dhe e lidh robin me Zotin e tij, e lidh zemrën e robit me Zotin e tij dhe është largim i fatkesive dhe i vujtjeve. Pra nuk duhet par lutja me atë domethënien e keqe, me atë domethënien e mangët, ku njerëzit thonë s'më kanë ngelur asgjë vetë të lutem. Realisht është shumë e shtrenjtë kjo mundësi. Realisht nuk është që të ka ngelur diçka e madhe, thjesht ke më të madhen. Njeri i cili ka lutjen e ka pasurinë më të madhe. Njeri i cili ka lutjen e ka mundësinë më të madhe, e ka shansën më të veçantë. Sigurisht këtë neve ne pohon i dur Allah sallallahu alaihi wasallam një hadith që shënim Imam Ahmedi, Sheikh Shuaibi vlerëson që hadithi është hasan për Buhari's, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë asgjë s'është më e çmuar tek Allahu se sa lutja. Asgjë nuk është më e shtrenjtë tek Allahu se sa lutja. Në kuptimin që Allahu te baraka ve teala e çmon fuqishëm, e çmon shumë trokitjen tënde, e çmon që e ke trokitur derën e tij dhe jo të dikujt tjetër krahas Allahut subhanahu wa taala. E çmon zërin tënd të përgjërimit që i përgjërohesh dhe i lutesh vetëm Allahut subhanahu wa taala. Dhe ky është Zoti bujar. Është Zoti bujar i cili thotë e çmon dhe e do dhe e konsideron të madhe, do thotë lutjen. Ndaj ky është aq bujar, Zoti është aq bujar saqë sigurisht se shënon Imam Tirmidhiu, Shërbojmë vlerëson hadithi ose nga Buhari, i dur Allah sallallahu alaihi wasallam thonë, ai që nuk i kërkon Allahut, Allahu hidhrohet me të. Allahu hidhrohet me të. Do thotë bujar i pakrahasueshëm, bujar i pashembullt, që jo vetëm që jep dhe përgjigjet, që jo vetëm që fal dhe mbulon, që jo vetëm që jep dhe të mbulon me mirësi, po kur robi nguron ti lutet Allahut, Allahu hidhrohet me të. Allahu bujari absolut hidhrohet me të. E shënon Abu Davudi dhe që Albani vlerëson që hadithi është sahih nga sermoni i dur Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë vërtet Zoti juaj i lartësuar dhe i madhreshëm është i turpshëm dhe është bujar. Ai thotë ndjen ai ka turp, t'ia kthej duart bosh robit të tij kur ai i ngrit duart drejt tij për t'u lutur. Ky është bujari që ne kur i lutemi, jo vetëm që na përgjigjet, jo vetëm që na begaton, jo vetëm që na shton regjistrin e veprave të mira nëpërmjet kësaj vepre, po i vjen turp që të na kthej, do thotë pa përgjigje, i vjen turp që t'i lë duart tona bosh. Ndaj është humbje e madhe, humbja e kësaj mundësie. Njerëzit të cilët nuk janë të edukuar ose nuk e konsiderojnë të madhe kalimin e kohës në lutje, do thotë kanë një humbje të madhe. E shënon Imam Buhariu dhe Muslimi nga Burera, si dur Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Zoti ynë i lartësuar dhe plot bekim thotë zbret çdo natë në qiellin më të afërt të qiellit, do thotë të botë më afër botës, thotë ku mbetet 1/3 e fundit e natës. Dhe Allah i madhreshëm pasi zbret thotë kush më lutet mua që t'i përgjigjem, kush më kërkon mua që unë t'i jap, kush kërkon falje nga unë që ta fal atë. Këto tri thirrje të Allahut subhanahu wa taala janë thirrje për njerëzit më zgjuar, për njerëzit më të mençur, për njerëzit më të arsyeshëm, që e dinë që në ato momente shumë pak njerëz trokasin derën e Allahut dhe këta janë ata të cilët e trokasin. Dhe në këto net të Ramazanit është një shans e bukur dhe shumë e mirë që pikërisht momentet e syfyrit janë momentet të cilat përkojnë me këtë pjesën e tretë të natës ku Allahu zbret në qiellin e dynjas dhe thot kësaj kush më lutet që unë t'i përgjigjem, kush më kërkon diçka që unë t'i jap dhe kush kërkon falje nga unë që ta falet. Ndaj është shumë parsore që të edukohemi me lutje, të kemi një edukat ku lutja është prioritet, ku lutja është do thotë është në renditje të parë. E shohim Muslimin nga Abu Malik el-Ash'ari, ai nga babai i tij se ka thënë. Thotë kur dikush e pranon të Islamin, kur dikush bëhej musliman në kohën e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e mësonte atë si të falte namazin, pastaj thotë e urdhëronte ti thoshte këto fjalë, ti thoshte këto lutje. O Allah, më fal mua, më mëshiro, më udhëzo, më jep shëndet dhe më furnizo. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e ka bërë këtë pikërisht edhe për këtë domethënie, për të edukuar këtë musliman të ri, për të edukuar këtë antar të ri të umetit, që e mësove namazin, mirë po kuptoj që këtu aq sa është thelbësor namazi,
aq i pashmangshëm është lutja dhe përgjërimi për Allahun subhanahu wa taala. Kështu që ashtu sikur do ta kesh vëmendje për namazin, të kesh vëmendje për t'i lutur sa më shumë Allahut subhanahu wa taala. Andaj lutja shkurtimisht thënë është rrugtim i jetës, sikurse është transmetuar prej Aishës radhiyallahu anha që ka thënë thotë kur të shpresoni shumë, kur të keni shpresë, kur të keni dëshira, thotë le të keni dëshira shumë duke u lutur Allahut, thotë sepse po i kërkoni Zotit tuaj. Do thotë ta ndjeni me rahati kërkesën përpara Allahut subhanahu wa taala. Të mos e ndjesh sikur po kërkon shumë, të mos e ndjesh sikur se po lutesh shumë, të mos e ndjesh sikur ke kaluar në një dëshirë e cila për ty është e largët ose nuk është aq e rëndësishme. Thjesht kuptoje dhe je rahat që je duke lutur Zotit tënd absolut. Ndjeje me rahati që po e tërket derën e Allahut subhanahu wa taala, që hidhrohet ku nuk i lutesh, që hidhrohet ku nuk ke kërkesat të shumta tek ai, që hidhrohet ku ti nguron ti lutesh dhe ti parashtrosh kërkesat që ke për Allahun subhanahu wa taala. Mirë po, gjithsesi, kjo lutje që i bëhet Allahut duhet bëhet me rend, duhet bëhet me edukat, duhet bëhet me vlerat të cilat na afrojnë tek Zoti dhe përkojnë me vlerat e Islamit, sikur që është të thotë fjala bie ushqimi halal, nga që njerëzit që nuk ushqejnë me halal janë të privuar nga pranimi i lutjes, sikurse shënon Imam Muslimi nga Abu Huraira, se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu është i mirë dhe e pranon vetëm ato që është e mirë. Allahu është i mirë dhe pranon vetëm ato që është e mirë. E pastaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një rast, një njeri ose një shembull të njerit i cili ka udhëtuar gjatë, ka qenë në hall, ka qenë flukshprishur dhe i plurosur dhe i ka ngritur duart lart duke lutur Zotit, duke thënë o Zot, dhe ju ka përgjëruar Allahut, ndërkohë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë ndërkohë ushqimi i tij ishte haram, pija e tij ishte haram, veshja e tij ishte haram, ishte ushqyer me haram, e si ti pranohet lutja? Kjo pyetje, e si ti pranohet lutja, lëm për të nënkuptuar që njerëzit kur përlyen me haram dhe kur nuk ushqejnë me halal janë të rrezikuar fuqishëm për të mos ju pranuar lutjet nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Dhe jo vetëm do thotë ushqimi halal, pija halal, po është e rëndësishme edhe do thotë prania e zemrës. Për edukata më të rëndësishme, më thelbësore të lutjes për Allahun subhanahu wa taala është prania e zemrës tonë teksa lutemi. Të jemi duke ndjerë dhe duke përjetuar lutjen për Allahun subhanahu wa taala. Të mos e shohim lutjen thjesht si fraza të cilat i përshpërisim, të mos e shohim thjesht vetëm si fraza të cilat i themi pa vedije. Nëse jemi duke bërë një lutje në gjuhën arabe, le të kthehemi, le ta kuptojmë në gjuhën shqipe se çfarë po themi. Le ta kuptojmë në gjuhën shqipe se si po i përgjërohemi Zotit. Le ta ndjemi me gjuhën tonë atë çka po i themi Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është shumë thelbësore për të mos e pasur zemrën të shkujdesur, për të mos e pasur zemrën të pavëmendshme, për të mos e pasur zemrën sikur ajo është diku tjetër dhe ne me gjuhën dhe trupin tonë jemi diku tjetër. Ndaj i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, sikurse e shënon Imam Tirmidhiu, që është hadith i vlerësuar për Hasan nga ana e Sheh Albanit, nga ana e Abu Hurairës, i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam thot në këtë hadith e Abu Hurairës, thot lutuni Allahut duke qenë të bindur. Lutuni Allahut duke qenë të bindur për përgjigjen e tij. Thot teksa lutesh, ta kesh zemrën aty, zemrën të koncentruar, të përqendruar, duke shpresuar në përgjigjen e Allahut. Thot lutuni Allahut duke qenë të bindur për përgjigjen e tij dhe dijeni se Allahu nuk i përgjigjet një lutjeje që vjen nga një zemër e shkujdesur dhe pavëmendshme. Thot keni vëmendjen, keni konsideratën, dijeni se Allahu nuk i përgjigjet një lutje që vjen nga një zemër e shkujdesur dhe e pavëmendshme. Një zemër e cila nuk është duke ndjerë, nuk është duke ditur, nuk është duke e përjetuar lutjen që ja thot Allahu subhanahu wa taala. Sikurse pjesë e edukatës është edhe ajo që të mos ngutemi në pritjen do thotë përgjigjes, sepse përgjigja është në saj të urësisë së Allahut subhanahu wa taala. Ne mund të lutemi për diçka dhe sa herë që lutemi për diçka ne fitojmë shpërblimet tek Allahu, fitojmë për adhurimin e bërë, fitojmë do thotë vlerat të cilat Allahu na i ruan për ditën e gjykimit, na largon një të keqe, po mund të jetë kërkesa jonë jo në të mirën tonë. Dhe këtë e di Allahu subhanahu wa taala. Ose mund të jetë në të mirën tonë, po mos jetë për të mirën tonë në këtë moment. Dhe Allahu e shtyn përgjigjen për momentin më të mirë tonin. Madje sa herë njerëzit në jetë konsiderojnë për shumë të mira të cilat i gëzojnë, se sikur ti kishin gëzuar më herët do t'i kishin humbur, ose sikur ti kishin gëzuar më herët nuk do t'ua kishin ditur vlerën. Për arsye Allahu subhanahu wa taala mund ta vanojë ndonjëherë lutjen
saktësisht përgjigjen e lutjes, pikërisht për këtë arsye se ajo është Zoti fuqiplot që ka urësinë absolute dhe di më së miri se çfarë është për dobinë e njeriut. Ndaj shënojmë Buhariu dhe Muslimin nga Abu Huraira se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, thotë lutja e ndonjërit prej jush do të pranohet. Mos e keni do të thotë shqetësimin për pranimin. Do të vi momenti i pranimit. Thotë lutja e ndonjërit prej jush do të pranohet përderisa ai nuk ngutet dhe nuk thotë unë u luta, por nuk mu pranua lutja. Unë u luta dhe tani po e ndërpres lutjen, nuk do të lutem më për këtë çështje sepse ka kohë që unë po i lutem Allahu subhanahu wa taala për këtë çështje dhe Allah akoma nuk më është përgjigjur. Nëse i qasim kësaj, do thotë lutjes, atë nuk e kemi kuptuar. Cila është esenca? Ti qasemi nga aspekti i ushqimit halal, i fisnikërimit të zemrës dhe nëse do thotë trupi ushqyer me haram është pengesë për të pranuar lutjet, imagjino se si mund të jetë do thotë zemra e ushqyer me haram, zemra e cila është ushqyer me urrëtie, zemra e cila është ushqyer me inate, zemra e cila është ushqyer me mendjemallësi dhe me vetpëlqim, dhe zemra e cila është mbërthyer nga cilësitë e hipokrizisë apo të cilësive të tjera. Kështu që nëse kemi në konsiderat këtë, atëherë në tërësi kapja e konceptit bazë që jemi duke folur për adhurim, jemi duke folur për përpjekje për të afruar Allahut, jemi duke folur për sevap, jemi duke folur për derë që e trokasim derën Allahu subhanahu wa taala, pastaj edhe këtë e bëjmë edukat, duke mos u ngutur, duke pasur zemrën aty, duke qenë shumë të bindur në lutjet që e drejtojmë Allahut subhanahu wa taala dhe mbi gjitha duke e pritur përgjigjen e tij. Vetpritja e përgjigjes është adhurim. Vetpritja e përgjigjes është adhurim. Do thotë është adhurim i shoqëruar me besim. Është vepër e mirë me cilën afrohemi tek Allahu. Fjala bie ka vite që e bën një lutje të caktuar. Gjithë këto vite në regjistrin e veprave të mira janë pritje ku ne nuk e kemi humbur shpresën tek Allahu. Gjithë këto vite janë vepra të regjistruara në regjistrin e veprave tona të mira që ne nuk e kemi menduar ndryshe Zotin vetë si bujar që përgjigjet dhe jemi duke e pritur përgjigjen e tij, përgjigjen e Allahut subhanahu wa taala. Ndaj njeriu me lutje nuk humb asnjëherë. Njeri me lutje nuk e ka asnjë derë të mbyllur në jetë, asnjë derë të mirë. Padyshim që çdo derë do t'i hapet dhe çdo derë do të ketë dyert të tjera alternative që Zoti i hap dhe shtigje të ndryshme të cilat Allahu i Madhreshëm u amundson njerëzve të cilët janë të përkushtuar duke ju përgjëruar atij. Për fund dikush prej parëve tonë pas ka thënë kësaj. Përderisa po të frymëzon ti lutesh, kuptoje që ai dëshiron të të jap. Përderisa po të frymëzon, Allahu po të frymëzon që ti lutesh atij, kuptoje që është dëshira Allah subhanahu wa taala që të begatoj me përgjigje dhe me pranim të lutjes. Lutë Allahun subhanahu wa taala që lutjet e tona në këtë muaj dhe gjithë jetën tonë ti pranoj, të na frymëzoj për ta lutur sa më shumë Allahun subhanahu wa taala dhe të na begatoj me përgjigjen e tij në këtë botë dhe me faljen e tij në jetën e amshimit. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.